knaq, mirë po fatkeqësisht kërcënimet nuk tolerohen. Edhe kjo një vendim, po besoj, i drejtë nga Big Brother. Si ke pa vendimin e vëllait të madh Shqipe? Po bashkangjite me dhon, mendoj që ka qenë një vendim i drejt veçanërisht për Rezin, për shkak që nuk mundemi me i vendosë në një peshore që dët, sa i përket. Janë situata kritike. Janë situata të ndryshme, po nëse kthehemi në kohë që nga fillimi, Rezi ka pas komplet sjellje, ndoshta më të rënde dhe më të keqe ndaj banorve se sa Besarti. Kështu që nuk janë as pak, Besforti, m'falni, nuk janë as pak të njëjtë. Ndoshta konsideron të drejt Besfort, daljen e Besfortit? Jo edhe shumë. Dashta edhe këtu me dal pak më vonë, për shkak që që nga fillimin e kum pa që Besforti në fakt ka diçka që është tuaj ndal, për me tregu taman lojën e tij vetën, është një aktor shumë i mirë, komedian shumë i mirë, e një pak edhe personalisht, kështu që për mu, po duke që ka diçka që nga jashtë e ka nalë për me bo një lojë pak më të pire. Dhe ndoshta krejt kjo, do shta krejt kjo ka ndiku që mës me pas një loj shumë të mirë dhe aty këtu kur dikush e ka ngacmu me njerë me kalu në kërcnime. Ndërsa për nanën tjetër, Rezarti ka qenë që prej fillimit e ka pas të vendosur që ka me prej gjithë se cilin, ka me ofendu gjithë se cilin. Po prandaj, do nuk këtë pëse të shoditin i me Rezartin ku ai prej fillimit ka lajmëru që ka me qenë kë. Po, shumë e vërtet. Edhe pse për mu, për shkak që e kam përcille shumë herët, nuk më duket lojë e mirë dhe nuk më duket strategji e mirë nga anë ati, kisha dosh që aj me tregu një anë tjetër edhe kisha pas shumë qef, që ndoshta mos me pas gjithë këtë rukëtim që e ka pru edhe dirit e... Qëpër nështë dukur mirë nga Rezarti, për shumë? Për shka dhe imi të folë, ofendimet... Po, nuk është i vetëmi Rezarti që ka ofenduar atë? Absolut jo, po imi të folë. Rezarti nuk e kanë penalizu ofendime, sigurisht e kanë penalizu, por ajo se qëfar është penalizu nëse e këndje kur projmi, nështë pikresh gjesti që ja bëri Gjenetës. E që ka posë një paralelbrim dhe si të duket ty... Sigurisht që aji gjest nuk justifikohet, për është një gjest, një veprim në shaka e sipër. Shaka e sipër, po si të të ndihështë ti? Edhe i pamenduar. Kje edhe mesarën që po ashtu ishte irituar edhe Gjeneta mi gjuajtur shupjate dhe ajo oke, sepse ta thash aji ka qenë një veprimi pa menduar nuk janë të toleruara në branda regulorës të digur edhe gjesti e prejko ndoshtë ajo aty ku e prejku Rezarti për në vraharor gjesti po me gjestin kanë kryuar një mardhënje ndërka që nuk ka kryuar Gjeneta mardhënje me Rezin. Prej fillimit, kam pas shkëndia me zvete dhe është vret një pëlqe, me kanë pranu të dytë, edhe Rezi, edhe Gjeneta. Ok, unë po më Gjeneta është një veprimi pa menduar në shaka e sipër. Gjeneta e largoj Rezin duke që ndru pranë ti. Ajo pavarësisht që u konsideru si mike ofert e ti, edhe kjo e ka pas një farë safe zone që me bo asiloj veprime, ose të pak të në menën e ti e ka kriju që mundet me bo një asiloj veprime, edhe Gjenetës mësë mi mbit hatri. Ajo, në atë moment, e ka ka prostin edhe e ka ljargu për iluje një Rezart që ka qenë ndërlojtarët kryesor, edhe duke që ndrua fër ti, shpesh kemi thonë që Gjeneta ka lojt dyfisht, edhe me Rezin edhe Drenushën, po edhe me banorët e tjerë, ku ajo në fundit krejt lojën e lunë vetë. Edhe në kësi loj forme, ja ka kryu atë safe zone Rezit që mjë afru, edhe në momentin që aje e ka bo një veprim, ajo e ka eliminuar. Ka qenë diqëllem shumë, apo ka qenë provokem Gjeneta në këtë ras, mu nuk më duke që e provokojnë atë më një, nuk e provokojnë Rezit. Jo, po ja ka kryu atë safe zone që shëtash që me lejun, safe zone ka kryu anë me gjithësili banur, por nuk e kanë shrudzu një shupljak në vithet që... Ma e keqa në këtë mes, po pesoj është mohimi i Rezit që e boni. Një gjest i til e dim krejt, nuk është veç hajt, muj gabimesht nja bolindës që shtonë se diqka. Të pamenduar, nuk e mendon. Në atë pjesë, aj veprim veç i pamendum nuk është, aj është veprim i nga eksitimi i Rezit, cilin e bom, po të pak të një dosht me pranu edhe me i kërku falje me një herë Gjenetës, edhe të pak të një herë brenda këtyre jove që e pom brenda Rezin, me po një herë mirë të e pranu një gabim që e boni. Sepse që shetam, prej fillimit, kur ka hi, për kondër që e kemi prit, nështë ta një njeri pozitive që kemi me kesh, përveç që nervozave, ofshamave të ti, fyrive të ti, ato momentet komike, nuk kjom vrejt, nështë ta banorët më rana zdia kanë kesh me to. Të pak të na përmes televizorit, onë e fatkecish, dyso arë e kom dru programin, sepse më ka shkaktu një farë angthi. E më e keqja, do me thonë, ka qenë kur ti e bani gjest, bam, shupjak, ed
dhe ha, ose më nosh kishe me injoru, ose kur gjo eq nuk bona, më falj, nuk bone, po që, ditën e mirë, dhe të shpila nuk kalojnë pa vedien tonë, sepse ne mundem më vë prek, fizikesh në pjesë të tjera që prekemi zakonesh, por unë e di shumë mirë kur me çfarë paramendimi mua më afut dikoj dikon që se preku kur arsyet sa ti nuk ka dukur se kam u bë madhe është pikërisht fakti që ka qenë shumë i afërt me Xhenetën që shpi ditës por edhe nuk ka prit as reagim as se Xheneta e qet me një çësë lloj pozite po Xheneta se gjithë Xheneta kur vart pozite ajo ke luaj Xheneta ke tonight krejt kanë tu ngjit këtu lidhrat e në momentin që reagoi Xheneta ky e pat një farë sillje me të kishë pse po reagon çështu se ka prit që ajo më mor me sportivitet çetsen okay nuk është sen që merret me sportivitet po Xheneta e kapi momentin edhe largoi rrezin pe loje, qysh kom. Nuk e ka largu Xheneta rrezin, po veprimi i vet rrezit e ka largu rrezin prej lojës, më fal. Po, fik sepse Xheneta nuk e provokoi në këtë rast Blerina te me një farë mënyrë po aludon që Xheneta e ka provokuar rrezin. Aty gjitha vajzat ishin shvesh dhe ka shumë më ndos se selës aty. Edhe djamt ka rrezesh, njëta dhe ai çik ka shumë ndaj djalit, më ia boni ngacmën ti. Ju më shumë mamati prej Xhenetës që edhe në kësi raste më afruqa shumë që edhe në kësi raste mi a leju, në ashtu anifar, ju mi a leju kjo vet, po me kriju një farë situatë që edhe nëse bën rezin që si veprim kjo me menu që zbohet e madhe, edhe kjo me shfitzu që atë rast. Njëti nësar mundet me bën e sërë dhe me banor të tjerë. Po, a provokoj Xheneta, se shë një? Jo, absolut. Gjithë janë të lirë, Blerina, gjithë e kanë kriju, ata janë brenda një shtëpije, është normale që me pas që ako, me u prekë, ndoshtë a ka pak, po janë prekje që tolerohen edhe janë normale. Unë nuk mendoj që Xheneta ka kriju safe zone, ose zonë sigurt për rezin edhe për askën, ndoshtë a dinin atë pikë për me pas prekje. Puthja e krejt këto, pas ta janë krejt që kanë armeve dëshirë të dhe Xhenetës. Por jo as pak. Mirë, Xheneta është lidhur tashmë, gjatë ditës, gjatë mbrëmjes, së kaluar e pamë dhe një putje të zjarë, mirë, po, me sa duket, është e vërtet që gjesti ka të dashur jashtë shtëpisë. Burimet e ofërta të shoqërisë gjestit njoftë kanë treguar pak a shumë që ai e ka një lidhje jashtë dhe që kjo çapo e bën brenda Big Brother është krejt loj.